Pas largimit të Lulzimbashës, duket se do të lulzoj Alianca Berisha Meta. Pas shpalljes non grata të ish kryeministrit, lidhja me styre u forcua dhe duket se do të konkretizohet me një koalicion. Meta shumë shpejt do të largohet nga presidenca dhe tashmë nuk ka asnjë dyshim që do të drejtoj opozitën bashkë me Berishën. Sinjalet janë dhënë sot. Zëdhënësja e Foltores, Floriana Garo, është bërë pjesë e grupit të LSI-s në WhatsApp. Interesante është se Berisha pak ditë më parë hoqi nga grupi i PD-s të gjithë mbështetësit e Bashës. Ndërkohë tani duket se Garo do të jetë pjesë e grupit të LSI-s. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.